Disa rrugë dytësore në lagjën numër 1 në qytetin e Shkodrës janë nënshtruar rikonstruksionit të pjesëshëm me qëllim jo vetëm përmirësimin e infrastrukturës, por edhe lehtësimin e qarkullimit për këmbësorët, pedaluesit dhe drejtuesit e automjeteve. Akset e cilat prej kosh kanë vuajtur nga amortizimi dhe gropa të hapura tashmë janë të asfaltuara. Banorët e quajnë tetë të nevojshëm investimin e bërë, teksa thonë se e lëvizin më të sigurt. Kjo bën shumë bukur për mua. Se unë në plak nuk e shof gropat, e bi bom grop. I lumë dora ku që ka bo. Shumë e shumë mire kanë bëjnë, kanë bëjnë, i lumë të findut. Ishte domozdoshme, i falënderojmë tonë ata si venë dorë për mirëvajtjen e saj lagjes, si cilën nuk binë me për gropa. Unë e falënderojmë për punën e mirë si kanë bo. Është kjo Shkodër bën me dije se në lagjën numër 1 në qytet, ndërmarrja e shërbimeve dhe punëve publike ka ndërhyrë në disa segmente për mirëmbajtjen e infrastrukturës rrugore. Në unazën perëndimore, në bulevardin Zogu i Parë, në bllokun e pallateve, në rrugën Myzafer Pipa, Hoxha Tasim, Kasim Taipi, Hoxh Kadria, lidhja e Prizrenit, e Qrim Qabej, Evlia e Qelebiu. Në total janë rikonstruktuar një sipërfaqe prej 1070 metër katror. Puna do të vijojë edhe në zonat e tjera të qytetit, sipas një grafikut përcaktuar nga Bashkia e Shkodrës.